Dje, kam dëgjuar diçka që imagjinata që nuk më mungon, nuk më kishte thën kur se mund ta dëgjoja në gjallë. Dëgjoj që projekt buxheti i vitit 2018 duhet administrohet nga strukturat ligjzbatuese FBI, ADEA e ku diun se çfarë, si një projekt i cili është dokument që dëshmon se buxheti dhe përmes sistemit bankar programi ynë 1 miliard për ndërtim është tani më në duart e krimit. Tani ju të gjithë këtu jeni në duart e krimit. Dhe jo vetëm ju që jeni pa kufje, po dhe ata që janë me kufje. Madje ata që kanë kufje janë më të dyshuarit. Kështu që është qeshësh, por është dhe të qashë. Sepse këto janë sinjalet më dëmtore për konsumatorin dhe për opinionin tërsi. Dhe prandaj nga kjo konferencë unë duhet ju them të gjitha tyre që janë të detyruar të dëgjojnë të tilla shpërthime të imagjinatës, që të qeshin dhe jo të qajnë. Të qeshin dhe të shkojnë përpara, sepse realiteti ekonomik i cili pasqyrohet më së miri në qehren e sistemit bankar është optimist.